Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund të ndërhyjë dhe vendosë sanksione për anti-reklamat. Forma elektorale e servirur së fundmi në ekrane si promocion para zgjedhor. Kodi zgjedhor dhe legjislacioni shqiptar nuk parashikojnë si shkelje për mbajtjen e reklamave në fushat zgjedhore. Reklama konsiderohet mjet i ligjshëm dhe format për të bërë fushat janë të panumërta. Rasti më i fundit është ai i Lëvizjes Socialiste për Integrim, subjekt i cili ka paraqitur edhe ankesë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të shqyrtuar ndalimin e transmetimit të spotit televiziv të kandidatës socialiste Mimi Kodheli. Sipas përfaqësuesit të LSI-s në KQZ, duhen administruar provat pasi zgjedhësit janë të çoroditur. Ajo mund të bëjë reklam për veten e saj, për zonën e saj, mund të ketë probleme me kandidatët e zonës së saj, por nuk mund të drejtohet në mënyrë publike dhe të thuhet që po drejtojmë gjithë simpatizantët të LSI-s, mos votoni për LSI-n se vota juaj shkon në favor të Berishës. Do të thonë është një gjë që ne mendojmë që është e kundralishme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve s'mund të marrë në konsiderat asnjë kërkesë për ndalim të antireklamave, sado thirrje lufnzitëse të përmbajnë. Nuk mund të ndryhet. Ky është standard, është princip për zgjedhjet. Mendoj që kërkesa nuk ka bazë ligjore për të shqyrtuar. Nuk mundet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ta marrë këtë vendim. Mund të jetë një vepër penale, për shembull, mund të jetë lufnzitës, mund të jetë që përçan bën thirrje për racizëm apo për destabilizim apo për thyrje të rendit publik etj. Por ky nuk është atributi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kërkesa ankesat e subjekteve për anti-reklamat konsiderohen të drejta, por legjislacioni shqiptar nuk parashikon ndërhyrje në përmbajtje. Të paktën këtë rast